Policia Malazize arreston një ditë më parë kryetarin e bashkisë në Budva, Marko Karavic dhe shefin e asamblesë lokale, Kristo Radovic, pasi nuk pranuan të dorëzojnë detyrën. Dy përfaqësuese të opozitës nga Fronti Demokratik dhe Malizi Demokratik nuk pranuan të ishin ndër nga pozicionet e tyre, edhe pse humbën shumicën në asamblenë komunale. Ata pretendojnë se vota për shkarkimin e tyre nuk ishte në përputhje me ligjin. Mediat vendas se raportojnë se policia përdori gaz lotësillës për të shpërndarë qytetarët që ishin mbledhur për të protestuar kundër arrestimit dhe se që ata e quajtën dhunë policore. Në një deklaratë për mediat pas arrestimeve, shumica e partive opozitare reaguan ashpër, duke pretenduar se policia sillej brutalisht me urdhrat e qeverisë dhe se vendi po shkon drejt diktaturës. Arrestimet erdhën pas disa javësh tensionesh me disa autoriteteve lokale, të përfaqësuar nga partitë kryesore të opozitës dhe Partisë Demokratike e Socialistëve, e cila ka drejtuar Malin e Zi për gati 3 dekada. Për ngjarjet e fundit në Malë të Zi ka reaguar dhe faktori ndërkombëtar. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Malë të Zi i bën thirrje të gjitha partive të dialogojnë për të dhënë fund për shkallëzimin të dhunës. Respektimi i proceseve demokratike dhe sigurimi i kushteve për zgjedhje të lira dhe të ndershme janë themelet e demokracisë, shkruan ambasadorja. Edhe përfaqësuesja e BE-s në një postim në Twitter u bën thirrje autoriteteve të zbatimit të ligjit që të tregojnë vetëpërmbajtje. BE u bën thirrje të gjitha aktorëve politik të demonstrojnë respekt për sundimin e ligjit, si dhe parimet demokratike dhe të gjejnë një zgjidhje të qëndrueshme, thuhet në reagim.